Në hollin e teatrit e operas dhe baletit është zhvilluar sot një ceremoni festive me rasin e promovimit e libri të librit autorit në Gjata Goli, magjia e Këngës Shqiptare. Kanë marë pjesë në këtë ceremoni artistë të njohur të muzikës dhe skenës shqiptare, si dhe mi që dashamirës të këngëtares Vace Zela. Vatë Hysni Zela, Anita Take kanë qënë disa nga personalitetet që kanë prezentuar para të pranishmëve disa nga mendimet e tyre në lidhje me këngëtaren Vace Zella dhe kujtimet e tyre. Në gjata godi, i këti libri në fjallën e ti, tha se kjo është jo vetëm libri i ti, por i të gjithë artistve që jetua në epokën e vaqezeles. Kjo nuk është vetëm libri im, ka theksuar a i, por libri të gjithë artistve shqiptar që kanë mbledhur kujtimet e tyre në të. Në këtë libra, autorin e Gjata Goli është përpjekur të pasqyroj me thjeshtësi dhe realizëm disa nga aspektet më kuptim plotet të fenomenit Vachezela gjatë gjithjetës sësaj dhe karierës artistike. Me gjithse vetë zonjava që nuk ka mundur të jetë në Tiran për promovimin e këti libri, mungese e saj është plotësuar nga kujtimet e mijëve dhe kolegve të saj.